Sheshi Skënderbeu do t'i tërsohet pas projektit për rikonstruktimin dhe kthimin e tij në pedonale. Vet kryebashkiaku Erjon Veliaj ka zbuluar disa nga detajet e reja si dhe numrin e bimëve që do të mbillen atë. Sot të dy u bëm ekspert, të gjithë gurve që do përdorim në shesh janë gurë nga 8 krahina shqiptare. Pjesa më e madhe gurve dhe pllakave në fakt për sheshin vin nga Tropoja. Morëm vendimarrje edhe për të gjithë pemët edhe bimësinë. Do jenë total 35.000 lule, 5.000 pemë, 10.000 shkure dekorative dhe do tjetë në fakt një eksperiencë unike e një sheshit ndërthurur me natyrën. Lidhur me parashikimin për ditën e njëjtë, ku pritet rreshtje të shumta e stuhi, Velia e këshilloi që qytetarët të evitojnë sa më shumë që të munden lëvizjet e se bashkia ka marrë të gjitha masat për përballimin e situatës. Nesër nuk është një ditë e mirë për të përdorur makinën, duke qenë se do të ketë shumë trafik nëse ka qytetar, siç ndodh rëndom çdo ditë që vijnë nga rrethet tjera për të bërë punë ose për të pasur takimet e tyre në Tiranë. Nëse mund ta evitojnë, do preferonim që ta bënin këtë të premten ose në ditët në vijim, duke qenë se nesër parashikojmë shumë shira dhe shumë rreshje. Dy qendrat tona të emergjencës për ata që mund të evakuohen janë gjithashtu gati në zonën e Tufinës. Ndërkohë qytetarët që janë trembur se në faturën e tyre të ujit është rritur çmimi për shkak të taksave që janë përfshirë, Veliaj tha se taksat nuk janë rritur, por ato tashmë po vilen sipas ligjit. Të bashkojmë të gjitha faturat që një qytetar duhet të paguajë për Bashkinë e Tiranës në një faturë të vetme, që është ajo fatura e ujit, e cila futet në çdo derë të familjeve të Tiranës. Këtu nuk bëhet fjalë për taksa shtesë, por këtu bëhet fjalë për të përdorur një sens praktik, atë që ne kemi mësuar edhe nga bankat dhe nga sistemet tjera të biznesit, një one stop shop. Deklaratat Velia i bëri gjatë një aktiviteti të Junior Achievement Albania, ku një grup maturantësh janë përzgjedhur që të ishin lider në një ditë në disa biznese.